Reagimi vetëm I Adriana Matoshit pas ndarjes nga Keith. Çifti I famshëm Keith dhe Adriana Matoshi janë ndarë. Lajmin e ka konfirmuar vet Keith në një intervistë të bërë së fundmi. Duke konfirmuar kështu raportet me media të cilat nisën me largimin e njëri tjetrit nga Instagrami. Në anën tjetër për ndarjen nuk ka folur ende aktoria Adriana Matoshi, por e njëjta ka publikuar disa fotografi në Instagram ku duket më tërheqëse se kur më parë. E veshur me shumë stil, Adriana tregon se po shijon ditën e bukur me diell.